Policia e Kosovës u përlesh sot me një grup antarësh të Partisë Social-Demokrate, të cilët shkruan në murat të ndërtesës së qeverisë një parull kundër motës së lëvizjesve vendosje për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 14 shkurtit. Partia Social-Demokrate është formuar nga një grup ish pjestarës të lëvizjesve vendosje, të cilët dy vite më parë larguan nga ky subjekt politik. Ndonë se fushata zyrtare për zgjedhjet fillon të mërkurën dhe do të zgjasë 10 ditë, partit politike janë hedhur në para fushatë gjerë që nga 21 dhjetor i vitit që lanë pas, ku një akt gjykimi i gjykatës kushtetuese rrëzoi qeverinë aktuale dhe hapi rrugën për zgjedhjet e reja. Veprimtarit politik janë përshkuar deri tash me gjuhë të ashpër politike dhe me incidente të ndryshme. Një natë më parë në komunën e Skënderajt, rreth 40 kilometra në kuperendim të Prishtinës, disa qytetarë të kësaj komune kundështuan vizitën e kryetarit të lëvizjes vendosje Albin Kurti. Disa ditë më parë grupe serbe shpenguan një veprimtari politike në Mitrovicë. Organizata për vëzhgimin e zgjedhjeve Demokracia në Veprim bëri thirrje të martën për një fushatë të qetë dhe konkurruese. Në këtë drejtim, Demokracia në Veprim vlerëson që duhet përmendur edhe incidentet e ndodhura së fundmi, veçanërisht gjatë vizitës së ushtruesës së detyrës së presidentit të vendit dhe kandidatit të subjektit politik lëvizja vendosje për kryeministër të vendit, ku gjatë një aktiviteti të zhvilluar në pjesën veriore të vendit, por edhe në komunën e Mitrovicës së Jugut, dhe po ashtu aktivitetin e djeshëm të këtij subjekti në komunën e Skënderajt, ka pasur incidente të cilat ne si Demokraci në Veprim i vlerësojmë si krejt të papranueshme dhe të dënueshme sipas dispozitave ligjore. Po ashtu ne kërkojmë që subjektet politike, pavarësisht etnisë apo orientimit të tyre politik, të garantohet drejta e lëvizjes së lirë në tërë territorin e Republikës së Kosovës dhe të kenë mundësi që përmes shpalimit të parimeve apo orientimeve kryesore programore të zhvillojnë fushatën e tyre të qetë. Autoritetet e sigurisë në Kosovë thanë se janë duke bashkërënduar veprime ndër institucionale për të garantuar zgjedhje të lira dhe demokratike. Mbi 100 prokuror dhe gjykatës do të jenë kujdestar në ditën e zgjedhjeve për të shmangur shkilet e mundshme, ndërsa policia ka përgatitur një plan të posaçëm veprimi. Bashkërendusja kombëtare e zgjedhjeve, prokuroria Laura Pula, tha se institucionet e sigurisë nuk do të lejojnë asnjë lloj keqpërdorimi në ditën e zgjedhjeve. Policia e Kosovës së bashku me prokurorin e shtetit urgjentisht ndërmerr veprimet operative hetimore që nënkuptojnë arrestimin dhe ndalimin e kujdo qoftë që bën shkelje të lartë përmendura. Prandaj, nga kjo rrezë dua të dal me një mesazh të posaçëm se prokurori i shtetit së bashku me policinë e Kosovës do të arrestojnë dhe do të ndalojnë të gjithë votuesit dhe zyrtarët përgjegjës që në çfarëdo mënyre tentojnë apo ndikojnë në keqpërdorimin e votës së lirë të sovranit të Republikës së Kosovës. Gjithsej 28 subjekte politike, nga të cilat 21 parti, 2 koalicione dhe 5 nisma qytetare me më shumë se 1000 kandidat për deputet, janë regjistruar për të marrë pjesë në zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.